Në kuadër të 18 prillit që shënon ditën ndërkombëtare të monumenteve dhe siteve, organizuan një ekspozitë fotografike me titull Odët në Odë. Ekspozita përmbante thellësitë e interiereve të banesave shkodrane me status monument kulture. Autoria e kësaj ekspozite, Roza Fashpuza, kërkon që të evidentohen më tepër këto vlera. Kjo ekspozitë është me në bashkëpunim me drejtorinë rajonale të trashëgimisë kulturore, edhe unë këtë herë pata shumë të lehtë për me gjetë ku janë këto vlera. Pa mata, janë vlera të vyme të shumë qytetit Shkodrës. Në qoftë se kujtoni se ju keni kanë pjesëmarrës para 7 vjetëve, unë kam pas një ekspozitë me dyert e vjetra të Shkodrës. Do të thonë, kjo është një hallk e zinxhirit të asaj dashnisë teme që kam për trashëgiminë kulturore të këtij qyteti. Pse mendoj se kjo i jep Shkodrës vlerë, bashkë kjo është vlera Shkodrës. Janë shtëpia mi 200 vjeçare, kanë mbrën vlera që na asnjëherë një njeri i zakonshëm në rrugë nuk mundet. Prandaj ideja është mi evidentu këto vlera, turistat më përqëndru te këto, sa është vlerë kretë e veçante Shkodrës. Unë prandaj po tham, unë kam fotografu me shumë anje, nuk ka pas nevoj për me u lodhë shumë se ato bukurina vetë të joshin edhe të emocionojnë. Unë të them ja kam arrit qëllimit, pra është e dyta herë që unë evidentoj vlerat e qytetit Shkodrës, këto reliktet qytetit, është një trashëgimi kulturore tepër e vyme. Ekspozita vinde në bashkëpunim mes Drejtorisë Rajonale të Kulturës Shkodër dhe Galerisë Oda.